Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Më i miri kundër tensionit të lartë, pini një god nga këj lëng dhe do befasoni nga jo që ndodhë. Mineralet, vitamina dhe ushqyësi të cilë gjenden, tek selinoja janë në harmoni të shkëllqyër. Gjetet e selinost janë plot me vitamin A, ndërko që kërcejnë janë të mbushur me vitamina B1, B2, B6 dhe C. Ato janë gjithashtu të pasura me kalium, acid folik, kalcium, magnez, hekur, fosfor, sodium dhe aminoacide aqë të nevojshme. E gjithë kjo pasur i vlerash e bërnë selinon një alatet të shkëllqyër të organismit, sidomos për ata që vuaj nga tensioni i lartë i gjakut. Si pas informacioneve, selinoja kundër tensioni të lartë të gjakut është një diçka perfekte. Grekët e lashtë kanë qënë të parët të cilët e kanë përdorur selinon Kundër një problemi të tilë, Vetë Hipokrati thue që ta ketë rekomanduar selinon për trajtimet e tensionit nërvor, një efekt ansori tensionit të lartë të gjakut. Nga anë tjetër në mjekësin e lashtë kinese se lenoja për doret edhe për të mbajtur nën në kontrol shëqernat në gjak por edhe kolesterolin. Ky rol i atribohet tre përbërësve kryesor të stelinos. Tre butir një substancë që zgjeron e në të gjakut. Apigenina është një antioksidant që mbron e në të gjakut. Acidet i omega 5 që sti pas të duesve luftojnë inflamacionin. Lëngu ideal për ullin e tensionit të gjakut. Mënyrat e përdorimit të stelinos në të mirë të shëndetit janë nga më të larmishmet. Një për e tyre do t'a gjeni në këtë video. Për ta përgatitur ju nevojiten, 4 kërcin se 3 mol me satare jeshile, gjus më limoni me gjit lukur, 5 tufa spinaq, një portokall i qëruar dhe një cop e vogël gjengje i qëruar. Këta përbërës ju mund t'i kaloni ose në mikser për të përfituar një lëngë më të plot, më të trash ose në shtrydhse. Ekspertët këshillon që këtë lëngë t'a pini me njëherë sa po t'a përgatisni. Aji është jashtë i pasur në vitamina dhe minerale të cilat punojnë së bashku për ulin e tensionit të gjakut dhe për pastrimin e enëve të gjakut. Hipertensioni gjithashtu është një problem dhe një nga rezicet më të më dha me të cilin njërësit po përballen sot në mbarë globin, disa madje e cilësojnë atës si epidemi. Tensioni lartë i gjako gjithashtu mundet të shkaktoj probleme të panumër të asti, diabeti, goditjet, së mundjet e zemrës dhe veshkave dhe deri tek fatalitetet. Hipertensioni është një gjëndje pazakon që në të shumë të rasteve, ajo nuk shfaq, asë edhe një simptom. E vetë pja mënyrë, për ta kapur atë është kontroli periodik i tensionit. Si pas studimeve, vetëm një e treta e njërzve e dinë se vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut. Me kalimin e kosë, presioni i lartë i gjakut i pakontroluarë, mundet që të ketë pasoja katastrofike për shëndetin. Këtu, në rubrikën e food të NDTV, do të listoj mënyrat naturales dhe si të ambanja të nën kontrol. Hani më pak krip, në ashtë në se shumë krip mund të rrisë në kulm, hipertensionin, dërsta një pjesë të madhe studiuesve të regojnë se me një njëronje të konsumit të natriumit, mund të pësoj ullje dhe presioni i gjakut, gjithsesi kjo varion nga një person të tjetri. Situatat stresuese rristin tensionin. Ata të cilët vuajnë nga hipertensioni munden që të shkaktojnë edhe dëmtime kardiovaskulare, kryë një ushtrime fizike në mënyrë që të mbani nivelin e tensionit normal dhe nën kontrol. Një bark i madhë gjithashtu mund të shkaktoj presion të lartë, gjumi, nëse nuk do një shifra të lartë atë presionit të gjakut atëherë, bëni së paku 6 dhe i në 7 orë që do natë. Studimet kanë të reguar se sa më pak orë gjumë të bëni, aq më të lartë të keni presionin të uaj të gjakut. Hiqë një ose reduktoni alkoholin, lini duhanin sepse nikotina, rrit presionin e gjakut, thua i miru pafshim kafeinës, ajo mundet të shkaktoj një rritet të vogël, por dramatike të presionit të gjakut. Menajimi i tensionit të lartë të gjakut lidhet shumë e dietën dhe mënyrën e jetesës, pra përveç reduktimit të konsumit të natriumit, është rëndësishme që ju të kontroloni dhe ato që hani, Pasë i ushqimi mund të luaj një rol esencial në shmangin e tensionit të lartë, por shumë persona mendojnë se një diet për ulin e tensionit lidhet me ushqime të pa dëshiruara, të pa arsueshme dhe privim nga gjërat e dëshirueshme. Kjo është larkës së vërtetës, këtu do t'ju rendisim një listë të ushqimeve, Më të lehta për t'i gjetur, ushqyese dhe të shëndechme dhe eficiente për ullin e tensionit dhe rezikut kardiovaskular. Banane Ky frut nuk është vetëm i ëmbël dhe i lehtë për t'u qëruar, por të pasura me kalium dhe ndihmojnë në mbajtin e presionit normal për të futur më shumë banane në dietën tuaj për ato me drithra, roto, buk, smoothie apo milk shake. Spinach, gjedet jeshile janë të pasura me fibra, me pak kalori dhe të mbushura me ushqyës si kaljumi, folati dhe element të kryesor për ulljen dhe mbatjen e niveleve të presionit. Selino, Mba në kontrol kolesterolin dhe stimulon veshkat, si edhe shërben për të luftuar hipertensionin. Selino përmban minerale shumë të rëndësishme, të tila si kalium, zinc, hekur, kalcium, fosfor, magnez, vitamin C, vitamin B e të tjerë. Në mjekësin kineze, selinoja është përdorur si një ilaq për tensionin e lartë të gjakut. Studimet kanë konfirmuar se prania e substancave të kselinoja regulon tensionin e gjakut. Selinoja gjithashtu përmban vitamin C e cila ndikon në sistemin ton imunitar, forcimin e rezistencës ndaj ftohjes dhe inflamacionit. Êshtë do bishme për të luftuar edhe problemet me stomakun, reumatizmen, obezitetin, së mundin e fshik zësurinare e të tjerë, lëngu i selinosë është gjithashtu një mjeti shkëllqyër për ruajtjen e një shëndetit të mirë pas i largon toksinat nga trupi. Bolgur, ndihmon në ulin e presionit, stistolik dhe ati diastolik, kjo është qime natrium të ullët mundet të përgatite si dritrat, inzet dhe, mbuluar me fruta ose mundet të përdoret në kek. Avokado Acidi oleik në avokado mundet që të zëvogëloj presionin e gjaku dhe nivelin e kolesterolit. Avokado të gjithashtu përmbajnë kalium dhe folat, esenciale për shëndetin e zemrës. Ato gjithashtu janë të pasura me vitamina A, K, B, E dhe të ngarkuara me fibra. Shalqi, përmban një aminoacit të quajtur lët citrullin i cili rezulton se ullë presionin e gjakut. Shalqiri bën mirë për shëndetin e zemrës ka vitamin A dhe kalium. Të gjithë këta ushqyës të cilët kanë efekte të ullës dhe presionit të gjakut dhe gjithashtu shtoeni këtë frutë shishëm në dietën tuaj dhe prisni që magjia të ndodhë. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. uaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!